Sezoni turistik pritet filloj dhe numri i pushuesve sa vjen rritet, ndërkohë që në zonat ku fluksi më i lartë i pushuesve pritet rritet, siç janë Velipo edhe Thethi. Këtë vit po përballet mungesë theksuar të punëtorëve. Këtë vit si asnjë vit tjetër ka mungesë theksuar të punojësve në sektorin hotelier dhe në shërbimet tjera mbështetëse si barë dhe restorant. Ndërsa lajmërimet që bëhen nga pronarët e objekteve shërbimit hotelier duket se këtë vit e kanë zgjidhur qesën, duke rritur edhe pagesat dhe duke ofruar lehtësi tjera për punojësit. Ndërsa ka një shifër të lartë kërkesës për të punësuar punojës në sektor si kuzhinier, kamarier dhe shërbime të tjera. Ana tjetër paradoksale është sepse Shkodra është zona me papunësinë më të madhe në gjithë vendin. Sipas të dhënave të Instat, rritjen më të madhe vjetore të papunësisë në tremujorin e fundit të vitit 2020 e ka shënuar Shkodra me 5.5%. Në këtë rajon ushtrojnë veprimtarinë e tyre 2388 subjekte, ndërsa janë aktualisht si punë kërkues të papunë 5470 persona, ndërsa në total janë rreth 8000 që kërkojnë punë. Ndërkohë që sa i përket rritjes vjetore të papunësisë në tremujorin e tretë të vitit 2021, kjo shifër ka mbetur po e njëjtë nga ajo në vitin 2020, çka do thotë se është shumë e lartë. Ndërkohë, ajo që bie në sy është se për shkak pagesave të vogla dhe kohës së të shkurtër të punësimit në sezonin e verës, ka një deficit për punësim të trinjve të Shkodrës. Nga ana tjetër, biznesmenët në Velipoj kanë hedhur sytë edhe nga vendet e rajonit, kryesisht nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut, për të punësuar punojës sektorit hoteliere gjatë sezonit të verës.